Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni 10 minuta. Sonte me ne është kryetari i Lëvizjes për Reforma PDSH Zeadin Sela, i cili do të na tregojë pak më detajisht në lidhje me origjinën, përpilimin dhe nënshkrimin e deklaratës së përbashkët të partive politike shqiptare. Zoti Sela, mirëmbrëma dhe mirëseardh. Faleminderit për kujdesin dhe për ftesën tuaj. Zoti Sela, kemi pas shumë komente kohëve të fundit për deklaratën e përbashkët të partive politike shqiptare, duke thënë se është nënshkruar jashtë shtetit apo saktësisht me ndërmjetësimin e shtetit të Shqipërisë dhe kryeministit Edi Rama. A mund të thuash të vërtetën rreth kësaj çështje? Por jo, vërteta zakonisht kohën e fundit sidomos ka nisë keq përdoret shumë nga ana e disa aktorëve politik të cilët veprojnë me instiktin e mbrojtjes të krimit dhe korrupsionit që kanë ushtruar këto 10 vite këtu në Maqedoni, dhe mundohen që të plasojnë në opinionit vërtet rrejshme ose një të pavërtet. Sa i përket platformës, unë nuk dua të përdorë fjalë të mëdha platformë, ne kemi një deklaratë përbashkët subjekteve politike shqiptare parlamentare, ndërsa fillet e kësaj deklarate janë, mund të them, kanë nisur prej mbas zgjedhjeve 2014-s. Në kuadër të reformave të cilët pata paralajmëruar atëherë kur i kërkova përgjegjësi dhe dorëgje zotit Thaçi nga kreu i PDSH-s, dhe ju mund të shihni deklaratat e mia prej atëherë që kanë pas dhe deklarimet publike që un kam fol për këtë strategji politike. Kam thënë që partitë politike shqiptare duhet të kenë ura komunikimi, të kenë tryezë të përbashkët në mënyrë që të mos luajnë kundërshtarin e madh politik me njëri tjetrin, dhe nga ana tjetër shumë lehtë ta gjejnë gjuhën e përbashkët me Nikola Gruevskin ose me Zoran Zaevin, apo? Sepse në këtë formë ai që humb realisht është votuesi shqiptar. Ndërsa takimi i parë që kemi pas mbasi kemi bërë koalicionin me RDK-n në Sokoe për platformën, diku ka qenë vera e 2015-s, kur jemi ullë dhe kemi bërë platformën. Kemi nisë të përpirojmë platformën Aleancës për Shqiptarët. Strategia politike është përmendur gjatë gjithë fushatës, edhe para fushatës, edhe takimet që kemi pas në diaspor, bashkë me Zotin Mehmeti, për këtë strategji politike që ka për qëllim që mbas zgjedhjeve ne kemi kërkuar mandat që të marrim një votë më tepër në mënyrë që t'i bëjmë bashkë gjithë shqiptarët në një tryezë dhe të dalim me kushte për qeverisje si blok politik shqiptar. E dini që në rrugë të Shkupit të përzhvillohen protesta ditë pas dite, të cilat tonë se po thirrën nga lideri i Vëmëros Nikola Gruevski. Ai gjithmonë po kapet tek deklarata e përbashkët të partive shqiptare, duke thënë se njëta cenon integritetin territorial. A i kanë bërë shqiptarët një favor Gruevskit me këtë deklaratë përbashkët? Jo, as pak. Në qoftë se tendenca është që shqiptarët të heqin nga dorë nga një ardhmëria e fëmijëve tyre këtu, shqiptarët nuk duhet bien prej këtyre kërcënimeve që bëhen në opinion. Ne, natyrisht që gjërat arrijen me mund dhe me vendosmëri. Dhe unë po e them, jam pyetur edhe herë tjetër, a duhet hiqet dorë nga deklarata e përbashkët? Jo, asesi. Heqja dorë nga deklarata e përbashkët, unë s'kam si e cilëse ndryshe, është vetëm heqja dorë nga fëmit tanë që i kemi shpi. Ose heqja dorë nga nipri dhe mbesa tanë që duhet të trashëgojnë të tanishme që ne do të kryojmë në një të ardhme. Apo? Dhe prandaj them që nuk ka të bëj kjo, me disi është puna. Ka një shprehje thotë që në shkretir vetëm dunat ndryshojnë formë, ndërsa shkretira ngelet, po ajo. Fatkeqësisht, nuk ndryshon mentaliteti i këtyre me cilën ne ndajmë këtë njëtin shtet. Këto 25 vite kanë qenë po të njëtë, po edhe më herët kanë qenë po të njëtë. Gjithçka që kanë bërë, kanë zhvilluar politika eksploatuese dhe asimiluese, politika kolonizuese dhe politika spastrimi etnik shqiptarëve nga trojet e tyre. Dhe tani ma shqiptarët vetëm se nuk kërkojnë në i gjë që t'u marin tjerëve, por duan ta realizojnë vetë vetën, në shumë e thjeshtë. Dhe i vetëmi, unë kam thënë që
shpesh e kam përsërit. Maqedonia bën pjesë ka të shtetit që e ka shpallë pavarësinë e saj në vitin 91, mbi bazën e heqjes së drejtave të 1/3 të popullatës brenda këtu, që janë shqiptarë. Dhe këto 25 vite shqiptarët në shifin në platformat e veta politike, kanë gjithçka që kërkojnë, është që t'i kthejnë të drejtat që u garantoheshin, të drejtat e shkruara që u garantoheshin me kushtetutën e 74-s. Drejta e përdorimit gjuhës, drejta pushtetit lokal realisht i decentralizuar. Apo. Dhe kur jemi ke kjo, do të thonë, jo rastësisht dalin dëshmi për ditë, ku diun dëftesat në atë kohë fillimisht për shqiptarët kanë qenë gjuhë shqipe, pastaj gjuhë maqedone, dhe nuk bëhet fjalë për diçka jo funksionale që do ndante shtetin, sepse nuk e ndau edhe atëherë. Apo. Por dhe këtu pastaj është edhe përgjigja e pyetjes që e bët ju. Kur ka nisë deklarata shqiptarëve në shkruhet? A ditë kur shqiptarëve u hoqën drejtët? Dhe kjo deklaratë e përbashkët do të ishte mirë që të ishte sublimat. I gjithë platformave politike që kanë pas subjektet politike shqiptare gjatë veprimit tyre këtë 25 vjetë qarë, po them të sistemit shumë partijak, nuk është, është një gjysëm sublimat i platformave të subjekteve politike shqiptare gjatë 25 vjetë kushtimisht të në demokraci, thojza, doshtë, se sa realisht ka qenë demokraci është që është tjetër. Dhe mendoj që nuk duhet shqetësohemi për atë se kush mund të keq përdor politikisht, ku diun, ca kërkesa që janë reale, të nevojshme të shqiptarëve, të drejta, shqiptarëve këtu. Si duan le ta marrin, le të merret qoftë nga prizmi i një realiteti etnik sot, po qoftë edhe nga prizmi historik që shumë njerëz kanë qejf thirrën të autoktonisë shqiptarëve këtu, apo. E prandaj nuk bëhet fjalë deklarata e përbashkët, unë kam përsërit disa herë. Deklarata e përbashkët e partive politike shqiptare nuk prish integritetin dhe nuk cënon integritetin territorial të shtetit. As gjuha shqipe, as ku diun format tjera të buxhetit dhe gjithçka që është nga deklaratë. Por është e vërtetë që prish integritetin e krimit dhe korrupsionit dhe kriminalëve të cilët janë të instaluar në institucion. Dhe prandaj kjo betejë e tillë është kuptohet që këto lloj njerëzish që duan të ruajnë pozicionet e tyre janë gatshëm në gjithçka. Por kuptohet kjo nuk bën na demotivoj, por përkundrazi, na jap akoma më tepër energji në mënyrë që të arrijmë qëllimin dhe ta kthejmë paqen dhe qetësinë të drejtën këtu për qytetarët e Republikën e Maqedonisë. Unë kam marrë vota nga shqiptarët dhe natyrisht që do të kujdesen për të drejtat e shqiptarëve. E dhimbshme është mobilizimi edhe i disa, do të thoja, renegatëve tyre që i kanë në kuadër të koalicionit VMRO dhe VMNE-ja. Ku diun, nuk e dija është i vetëdijshëm një lideri një partie turke, për shembull, që del dhe kundër gjuhës shqipe ose kundër deklaratës përbashkët dhe harron në zotëria që të drejtën e tij sot për falësimin e drejtë adekuat, ku e gjenë vetën të gjithë komunitetet që jetojnë në Maqedoni. Shqiptarët e kanë paguar me gjakë në bimë njëshën. Dhe çdo të drejtë që a i sot e gëzonë, si rezultati marveshës toret, dhe tjerët, ku gjurë dhe komunitetet tjera, jo komunitetet, po eksponent vençantë partive politike, komuniteteve tjera, duhet të adinë që atë të mirë që ato e gëzojnë sot, nuk e kanë nga dëshira e mirë e Maqedoni. E partive politike maqedone, po e kanë nga gjaku që kanë dhënë shqiptarët 2001. Dhe çdo herë kështu do të jetë. Çdo të drejtë që do arrin shqiptarët këtu, do të vlejë edhe për komunitetet e tjera. Zoti Sela, e dim se Nikola Gruevski më është kundër deklaratës përbashkët partive shqiptare, mirë por në prezentimin e programit... Nuk është, më fjallë që undër, Nikola Gruevski nuk është kundër deklaratës përbashkët partive politike shqiptare. Nikola Gruevski tani e shfrytëzon deklaratën si një mjet politik, kur diun për të friksuar Maqedonën si se çfarë po ndodh. Informatat të cilët unë i kam dhe i kam të sigurta, është që Nikola Gruevski ka pranuar gjithë pikat e platformë e deklaratës së përbashkët përveç prokurorisë speciale. Do të thonë,
Dhe kjo flet mirë se për çfarë bëhet fjalë. Mi po gjithmonë duke u bazu në deklarate që a i bën për media, dhe me thonë, a i me një farë mënyre shprej një farë frikë se do të cënot integritetit teritorial, pavarësisht për mbajtjes platformës. Mirë po kove të fundit, me sa i dini edhe lideri Lisa Demës, Zoran Zef, shpalosi programin e ri që veritar, të si do të duke i, mirë por në atë program, Zoran Zef tha se gjuha Shqipe në kartë moneda, në uniformat të ushtrisë dhe të policisë nuk do të mund të bëndë zyrtare. A do të thotë kjo se platforma apo deklarata e përbashkët, domethënë po mbet vetëm në letër dhe nuk po gjen zbatim me asnjërin palë të. Jo, nuk do të thotë. Deklaratën e përbashkët fillimisht e minojnë ato të cilët nuk u përgjigjen thirrjeve të tryezës përbashkët partive politike. Se dhe deklarata e përbashkët nuk ka të bëjë me Zaevin ose me Gruevskin. Deklarata e përbashkët ka të bëjë më së tepërmi me raportet që duhet ndërtojnë subjektet politike shqiptare brenda kampusit politik shqiptar. Pastaj, unë e kam përsërit me qindra herë, edhe në fushat, edhe para fushatës, edhe tani mbrapa fushatës. Unë nuk do të presë që të bëj ligjë për gjuhën shqipe Zoran Zaevi ose Nikola Gruevski. Dhe ne nuk duhet presim që këtë ligjë ta bëjnë ata. Ai doli dhe shpalosi platformën e vet politike, programin e vet qeveritar, të LSDM-s, siç duket i friksuar dhe për t'i dhënë arsyetime presidentit shtetit. Unë nuk e di, të kërkosh shtetin e së drejtës, të dalish të bësh një presë për t'i arsyetuar Ivanovit, që shkel kushtetute me dy këmbë, sa herë kujtohet, kjo është dobësi. Dhe për mua ka gabuar, nuk ka pas pse ta bëjë një gjë tillë, aq më tepër t'i kërkoj përsëri afat, që të reflektojë ai dhe t'a japë mandatin. Apo. Dhe prandaj them që kartmonedhat, uniformën, nuk është çështje që vendos Zoran Zaevi. Ne do të shfrytëzojmë do çdo të drejtë që në lejohet me kushtetutën ekzistuese, me që si kemi numrat, për ndryshu kushtetutën, këtë fazë, që të ketë një ligjë i cili buron nga kushtetuta dhe jo duke u shtrëmbuar i njëti, si që ka ndodhë vitet e kaluara. Ja, unë po ju them një sekret tjetër. Kishte një propozim nga LSDM-ja për ligjë për përdorimin e gjuve, që ishte i njëti ligjë ekzistuese që e kemi sot, po që kishte më tepër nene dhe që e lejonte në qeveri që të folët, po jo të shkruhet. Kushtetuta është e qartë. Gjithandej ku thot gjua që e flasin mbi 20% e popullatës, vazhdon deshkrimi i saj. Dhe asnjë ligj nuk do të jetë i pranueshëm për mua dhe për partinë që përfaqësoj, që ndan gjuhën nga të folurit nga të shkruarit, sepse kushtetuta i parashih të dyja, edhe të folurit edhe të shkruarit. Dhe nga kjo logjikë antikushtetues është ligji ekzistues. Apo. Pastaj, mirë është që liderët e partive politike mos shndrohen me ekspert kushtetues. Paraja nuk është territor. Apo. Paraja, në qoftë se duhet jepën një vlerësim dhe këndvështrimi nga çfarë duhet parë nga ajo që shqiptarët me minimumin 1/3 të tatimeve të veta që i paguajnë e mbajnë atë para funksionale. Dhe patjetër se duhet në ato para të jetë edhe gjuha shqipe. Në fundit, në qoftë se deklarata e përbashkët duhet vlerësohet për diçka. Duhet vlerësohet për atë për çfarë përcaktohet edhe Bashkimi Evropian. Në esencë deklarata është konform orientimit që kanë shtetet europiane, Bashkimi Evropian dhe shtetet e civilizuara perëndimore. Çfarë është Bashkimi Evropian në esencë? Është diversitet kulturor dhe gjuhësor. Edhe moneda e Bashkimit Evropian është në disa gjuhë, edhe në disa shkrimi. Apo, dhe prandaj, këto janë konceptet vjetra të njerëzish që kundështojnë këto ide, të cilët kanë ngel me mentalitet në shekullin e kaluar, dhe në dyrishë, ne duhet të azgjasim dorën që dalin nga i mentalitet, sepse nuk ju sjell të mira atyre vetë. Jo ne. Falënderit. Falënderit për ftesën. Të ndëruar shikues, ishin këto 10 minuta me kryetarin e Lëvizjes për Reforma PDSH Zeadin Sela, në vazhdim e lajmet të Maqedonisë. Qëndroni me televizionin 21.